Miratimi i këtij projekt ligji për organizimin e prokurorisë përbën një dështim për përpjekjet e shumicës për të vendosur nën kontroll prokurorinë e përgjithshme dhe prokurorinë në tërësi. Pra të për t'i vënë nën kontrollin e ekzekutivit dhe për të bërë presion mbi ta nëpërmjet iniciativave antikushtetuese. Por është një fitore e opozitës për të ndaluar antireformën.